Atëherë fillojmë mbledhjen e komisionit ligjeve me të njëjtin rendite, shqyrtimi dhe miratimi nën për nën i projekt ligjit për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 10.019, datë 29.12.2008, kodi zgjedhor i Republikës Shqipërisë ndryshuar. Jemi komision përgjegjës në shqyrtimin e këtij projekt ligji, relator është kolegu Adnos Shameti. Mbledhja u ndërpre për gati gjysëmore, për arsye se kolegët e opozitës parlamentare kërkuan kohë për të njohur me propozimin e zotit Gjiknuri lidhur me nën 163 të kodit. Po nga kolegët e opozitës, zoti Lita e do fjalën. Po. Faleminderit zotë kryetar. Para tre ditësh arsyeja e ndërprerjes mbledhjes ishte për të pasur një konsensus sa më të gjerë politik në lidhje me diskutimet e ndryshimeve të kushtetutës në kodin zgjedhor, implementimin e tyre pra. Shikojmë që nga ana e opozitës nuk ka asnjë reagim konkret për të arritur një konsensus sa më të gjerë. Në këto kushte, mendoj që në emër të opozitës parlamentare, ne do të bojkotojmë dhe nuk duam që të bëhemi pjesë e këtij diskutimi, pasi kur kemi kërkuar dhe bërë ndryshimet kushtetuese, nuk ka qenë kjo objekti i asaj që duhet të përfitonin qytetarët, por ka qenë listat e hapura dhe votimi preferencial. Në këtë funksion, ne ju urojmë punë të mbarë, por nga ana jonë deputetëve të opozitës do të largohemi. Faleminderit. Po faleminderit zoti Lita, ju lutem zoti Fino, atëherë komisioni ligjeve me kuorum të plot do të vazhdojë mbledhjen me rendin e ditës. Është në detyrën dhe përgjegjësinë e këtij komisioni që të bëjë sa më shpejt të mundur reflektimin e ndryshimeve kushtetuese të 30 korrikut 2020 kodin zgjedhor për të mos humbur asnjë ditë kohë me përgatitjen e zgjedhjeve të datës 25 prill 2021. Do t'i kërkoja relatorit zotit Shameti, por dhe zotit Gjiknuri si propozuesi amendamenteve të depozituar në Komisionin e Ligjeve nga grupi punës i ngritur nga ky komision, por dhe nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste, të vazhdojmë me dinamikën e shqyrtimit dhe miratimit nen për nen. Prezent në këtë mbledhje, për para se të fillojmë shqyrtimin dhe miratimin nën për nën, janë deputetët Ulsi Manja, Damian Gjiknuri, Adnor Shameti, Alket Hyseni, Bashkim Fino, Vasilika Hysi, Gjemal Qefalia, Jurgis Qyrbja, Elena Gjina, Ediola Braha dhe Aurora Mara. Dhe zoti Gjafaj, që po i bashkohet mbledhjes. Sigurisht prezent në këtë mbledhje të komisionit ligjeve është edhe kolegu Musaj, kryetari i grupit të pavarur të deputetëve të pavarur në kuvendin e Shqipërisë. Pra e bëra këtë listim prezencës të kolegëve deputet për efekt kuorumi dhe të vlefshmërisë kësaj mbledhje sipas rregullores të kuvendit. Atëherë vazhdojmë me nenin 2. Neni 2 janë për kufizime. Ka propozime për nenin 2 nga kolegu Mislim Murizi, i cili e ka tërhequr propozimin për nenin 2 pasi ka qenë nisme depozituar në janar të vitit 2020 përpara se sa të bëhen ndryshimet kushtetuese në korrik vitit 2020. Ka edhe një propozim nga kolegu Ralf Gjoni, përsëri është nisme depozituar në janar vitit 2020 dhe që si pas vendimit që kemi marrë në komision i kemi bashkuar në një nisme të vetme në një variant integruar. Atërës duke qënë se propozimi hedhim në votim propozimin e zotit Gjoni për nenin 2, kush është pro nenit 2 i propozuar nga kolegu Ralf Gjoni? Po, zoti, i lutem. Ore, jo, më stau, jo, qa mundë, më qa e tjela, e. Qa lutësh, më, qa lutësh. Dil, dil, mërë, dil, të lutëm nga mledhja tani. Nuk ka njeri
tregoj, tregoj edukatën minimale të respektit kolegëve. Nuk ka njëri në emër të kujt pavarur. Se si e njëri rrugët këtu ti. Është lapanjos. Si e njëri rrugët ti. Ik. Zoti kryetar, s'ka problem. Ti gjithmonë ke rritur qetësin. Un kam një propozim procedural. Po. Megjithse ne kemi tabela tu përballë, të gjithë. Pra kemi projekt kodin aktual. Kemi propozimet e deputetëve të caktuar, qoftë Murizi, qoftë Andi Përmeti, qoftë këti që sa po doli. Ndërko, dhe të grupit PS-s, kemi dhe amendamentet që relatori ka punuar dhe që ka trajtuar drejt. Do ishte me vënd, se ne kemi përpara, kemi kajtit që mbajmë përpara, do ishte me vënd që fletë relatori thotë që ne një dy jeni dakord me amendamentet që kam bërun dhe votojmë, se po ti marim gjitha pasaj i bje të rim gjithë ditën. Ne kemi lutem, normalisht të përpara. Shumë i drejt sugjerimi, zoti Fino, por në respekt të rregullorës kuvendit, propozime për të cilat nuk janë tërhequr nga nisma, pra nismëtarët, zoti Gjoni do të hidhet, nuk do të lexohet, por do të hidhet në votim. Dhe po ashtu edhe amendamenti i relatorit zotit Shameti. Për nenin 2, që ndryshon nenin 25 të kodit zgjedhor, propozimi i zotit Murizi ka rënë për këtë nen, sepse është tërhequr nga ky nen. Zoti Gjoni i qëndron propozimit për nenin 2 që ndryshon nenin 25. Kush është pro? Kundër? Asnjë abstenim. Rëzohet propozimi i zotit Gjoni për nenin 2 që ndryshon nenin 25. Për këtë nen ka propozim relatori kolegu Adnor Shameti. Ju lutem zoti Shameti, për efekt, jo zoti Fino. Faleminderit zoti kryetar. Rregullimet që bëhen nenin 2 janë i takojnë çështje të teknikës legislative, kështu që ju ftoj ta votojmë në formatin që është paraqitur para jush. Faleminderit. Po zonja Hysi. Shumë faleminderit. Lidhur me amendamentin e kolegut Shameti jam shumë dakord për përmbajtjen, por në pikën e dytë kam mendoj që nga pikpamja teknikës legislative të riformulohet. Duke u lexuar që në pika ndryshon si më poshtë, zgjedhjet të pjesshme janë zgjedhjet që kryhen në një apo shumë njësi të qeverisë vendore për kryetarin e bashkisë ose për këshillin bashkiak, kur pozicioni kryetarit bashkisë mbetet vakant ose kur këshilli bashkiak shpërndahet para kohe. Pra të ndryshojmë radhën e fjalëve? Jo, është thjesht e teknikës. Faleminderit. Është çështje e teknikës legjislative. Bijem dakord që propozimi i kolegut Shameti për nenin 2, që është i karakterit të teknikës legjislative, të miratohet. Kush është pro? Kundër s'ka, asnjë abstenim. Miratohet neni 2 si pas propozimit të relatorit zotit Shameti. Kalëm të këneni 6, relatorit zotit Shameti ka përsëri propozim për nenin 6 të kodit zgjedhor e drejta për të caktuar vëzhgues. Ju lutem zotit Shameti, do ishte mirë që ta lexoni përmbajtjen e nenit që propozoni, për efekt edhe regjistrimi dhe zbardhje të tekstit integruar pas miratimit. Faleminderit zoti kryetar. Propozohet që të bëhen këto ndryshime në nenin 6. Në fjalinë e parë të pikës 1 fjalët parti politike apo kandidati propozuar nga zgjedhësit i regjistruar në KQZ si subjekt zgjedhor zëvendësohen me fjalët subjekt zgjedhor. 2. Në pikën 6 fjalët sipas pikave 1 dhe 3 bëhen sipas pikës 1. Faleminderit. Dakor, kush është pro? Kundër s'ka, asnjë abstenim. Miratohet ndryshimet e propozuara nga relatori për nenin 6. Kalojm tek neni 10, caktimi datës zgjedhje për organet e qeverisës vendore. Edhe për këtë nen ka propozim kolegu Shameti. Faleminderit zoti kryetar. Në nenin 10 propozohen të bëhen ndryshimet si më poshtë. Në pikën 1 fjalët pikat 1 dhe 2 bëhen pika 3 dhe 4, 2 pika 2 ndryshohet si më poshtë. Për efekt caktimit datës së zgjedhjeve, kozgjatja e mandatit të organeve të qeverisjes vendore për llogaritë deri në të njëjtën datë të njëjtit vit, muaj të vitit të katërt pas datës së shpalljes me vendim të KQZ-s në shkallë vendit rezultateve të zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore. Faleminderit. Po faleminderit. Kush është pro? Kundër s'ka, asnjë abstenim. Miratohen ndryshimet për nenin 10 të kodit zgjedhor, të propozuara nga relatori. Kalojmë tek neni 12, përbërja dhe funksionimi i KQZ-s. Edhe për nenin 12 relatori propozon disa ndryshime të teknikës legjislative.
Faleminderit zotë kryetar. Në nenin 12 bëjnë ndryshime si poshtë vijon. Në fjalinë 3 pikës 4 ishen fjalët ose kasin. Në fjalinë 3 pikës 5 ishen fjalët regulatorin ose. Faleminderit. Po faleminderit. Kush është pro? Kundër s'ka, asnjë abstenim. Miratohen dhe ndryshimet tek neni 12 i projekt ligjit. Vazhdojmë me neni 21, ka një propozim për nenin 21, nga zoti Gjoni, nisë me deputetit Ralf Gjoni, edhe në votim, kush është pro? Kundër? Asnjë abstenim? Bie ky nen i propozuar nga zoti Gjoni. Kalojmë tek neni 3 i projekt ligjit, edhe neni 4 i projekt ligjit kërkon të shfuqizohet pika 5, edhe kjo është propozimi i deputetit Gjoni. Kush është pro? Kundër? Po? Faleminderit zoti kryetar. Një pyetje kam për lidhur me përjashtimin e shtetasve që kanë mbushur moshën 100 vjet. Këta, më fal. Ndjesë, neni 51, ndjesë. Do... Ju lutem, kundër për nenin 3, propozimi zoti Gjoni, abstenim nuk ka, nuk miratohet neni 3, neni 4, ju lutem, neni 4 thot shtohet pika 26 me këtë përmbajtje, krijon kushtet për votimin e shtetave shqiptar me vendbanim jashtë teritorit Republikës Shqipërisë. Është propozimi i zotit Gjoni, janë që të gjitha për rëzim. Pra rëzot gjithë neni 21, dakord. Kalojmë tek neni 51, për neni 51 ka propozim publikimi i ekstraktit për bërëse zgjedhor, ka amendament të kolegu relatori Adnor Shameti. Faleminderit, zotë kryetar. Në nenin 51 bëjë ndryshime si poshtë. Në pikën 1 hiqen fjalët me përjashtim të shtetasve që kanë mbushur moshën 100 vjeç deri në këtë datë. Në pikën 2 shifra 200 bëhet 300. Po, ka kërkuar, ju lutem, zoti Gjiknurje ka kërkuar fjalën për këtë nen. Tashi sqaruar sepse edhe mund të hapim. Hajde, ka një rekomandim të diri të akordit. Pështjet, lutëm. Punon, nuk e di. Pra, mi qënë se kjo qështje, është nuk ka marrë miratimin e marveshës e 5 qershorit, unë propozoj që këtë paragraf të iki, pra të mos të bjerë këtë amendim, pa mërësi se ka një rekomandim të diri dhe që të mos të hapin debatin që prekëm një gjë që kemi rënd akord. Shu që të mbetet vetëm pika 2 nga 200 dhe 300 që ka shpëtuar nga zbardhja e ndryshime. Pra, paragrafi par i amendimit të rëzohet dhe letri, pa mërësi se ka një rekomendim të dirit që mos hapim të debate. Një pyetje? Po, zonja Rusi. Faleminderit, zoti Gjiknur, kjo ishte edhe pyetja që unë dhe bëja. Çfarë ka rekomanduar Odiri lidhur me personat mbi moshën 100 vjeç? Dhe dyta, mohohet e drejta e zgjedhjes një personi që ka këtë moshë? Sëpse në zgjedhjet e kaluara, mom kanë ardhë në qendër votimi qytetari i fuqishëm 100 vjeç ka votuar. Faleminderit. Rregullimi ligjor sot është i tillë që kur ekstrakti i listës zgjedhore publikohet, personat që janë në mbi 100 vjeç nuk publikohen dhe ju takon atyre që më vullnet në tyre të rifuten e regjistër. O direkte ka konsideruar gabim sepse me drejt thotë që çpunk e ti regjistrin lëre siç është, pra bën një fotografim të situatës dhe i mbetet verifikim. Megjithëse në Shqipëri ka pas gjithmonë debate dhe në listat e kaluara kanë dalë edhe në zgjedhjet e kaluara persona edhe me 120-130 vjeç sepse shumë familjar nuk kanë deklaruar vdekjen apo histori të tjera si këto, ka pas anomali në regjistër. Kështu që ne do të rrim traditës në këtë rast shqiptare pavarësisht se ka rekomandim të dirit për faktin sepse kjo çështje nuk u gjet dakordsi, nuk u trajtua nga marrëveshja me Partinë Demokratike, kështu që po, faleminderit zoti Gjiknuri, zoti Shameti. Në dritën e sqarimit të zotit Gjiknuri, do të ftoja kolegët e nderuar të komisionit që unë tërhiqem nga pika 1 dhe të votojmë vetëm pikën 2 dhe të bëhet ndryshimi që është
vetëm një pikë, pika një, për si teknik. Po, faleminderit, atëherë kush është dakord me ndryshimin e pikës 2 të nenit 51, pas të rreqës që bëri relatori për pikën 1, pro, kundër s'ka, asnjë abstenim, miratohen ndryshimet tek neni 51. Kalojmë tek neni 53, shkaqet dhe procedurat e ndryshimit në ekstraktin e përbërësve zgjedhor, ka përsëri propozim nga relatori zoti Shameti. Faleminderit zoti kryetar, në nenin 53 bëhen ndryshimet si poshtë. Shkronja B e pikës 1 shfuqizohet, 2, në shkronjën B të pikës 2, fjalët shkronjave A, B dhe C të pikës 1 bëhen shkronjave A dhe C të pikës 1 dhe hiqen fjalët kujdestari ligjor. Faleminderit. Po, ju lutem. Po zonja, po zoti Gjiknuri. Jo, e njëjta gjë, edhe kjo mendoj që ky amendament s'duhet ta kalojmë për të njëjtat arsye që thash, sepse kjo ka nevojë edhe për ndërhyrje të tjera. Pra ka rekomandim të dirit, po fatkeqësisht nuk mundëm dot ta adresojmë. Kështu që mendoj që duhet tërhiqet ky amendim. Pika që flet për shpallur me vendim gjyqësor të formës për. Po, pra atë. Pra, ju kërkoni të tërhiqet vetëm pika pa. Që ndryshon gërmën B të nenit 53. Po. Pra, ju lutem përfundimisht për nenin 53, do ketë ndryshim apo do të tërhiqni komplet amendamentin? Jo, pra, vetëm pjesën pikën B, pra që thonë 53, pika 1 të bie. Pika 1 të bie. Bie. Po. Relatori, dakord? Po, dakord, dhe të ngele vetëm pika, pika 2 këthet në pikën 1 dhe do të jetë vetëm kjo. Pra, kush është dakord me ndryshimin e nenit 53 pa pikën 1 dhe pika 2 që do të votohet bëhet pika 1. Pro, kundër s'ka, asnjë abstenim, miratohet dhe ndryshimi i propozuar në nenin 53. Për nenin 64, regjistrimi partive politike në zgjedhje ka një propozim të zotit Gjoni, pra që është neni 5 i projekt ligjit të depozituar. Neni 5 kërkon ndryshime neni 64.1. Kush është pro? Kundër? Asnjë abstenim. Rëzohet propozimi i zotit Gjoni për neni 64. Në tërsi, ka kërkuar të ndryshohet neni 64.1 dhe pika 2. Propozimi i zotit Gjoni për këtë nen rëzohet në tërsi. Kalojmë tek neni 65, për këtë nen, regjistrimi koalicioneve ose të subjekteve zgjedhore, ka propozim nga zoti Gjiknuri, pra nga grupi i punës, i komisionit ligjeve dhe i partisë socialiste. Zoti Gjiknuri, lidhur me nenin 65, me ndryshime që propozoni në nenin 65 të kodit zgjedhor, fjala është për ju. Më shumë po jap racionalin pas ndryshimeve. Tashmë ne dim që kemi të bëjmë me një ndryshim të kushtetutës Shqipëri dhe të kushtetutës të Shqipëris dhe natyrshëm linte nevoje i reflektimit të dispozitave që kanë bëjnë me regjistrimin e partive apo subjekteve zgjedhore. Kështu që në këtë nen është përfshirë edhe koncepti i koalicionit si pas frymës re që përcakton kushtetuta Shqipërisë. Dhe po të shikoni, koalicioni do të regjistrohet si subjekt në vete, por do të trajtohet në njëta kushte si partit politike, ku do të ketë një lider, pra partia lider, dhe ku subjektet me marveshin e tyre do të përcaktojnë tek lista e kandidatve edhe vëndet që ata do t'i alokojnë partive pjestarët koalicionit. Që do të thotë, nëse në Tiranë për shumë mund kemi një koalicion të djathë, aty partia demokratike mund të mbajë 2-3 vëndet e para, partia tjetër aleate mund të jepet vëndi 4, e tjera 5 me radhë si këto, që gjë që bëhet në marrëveshjen që kanë partitë antare të koalicionit. Kjo hedh poshtë atë, të them të drejtën, dhe një lloj propagande që është bërë që ne duam të ndalojmë koalicionet. Përkundrazi, koalicioni trajtohet si kudo në çdo vend tjetër të Evropës që partitë politike bëjnë një marrëveshje për të garuar së bashku, por me të njëjtat kushte. Si zgaron një parti politike, ashtu garon dhe një grupim partish që paraqet një listë dhe ky është parimi. Formula që kemi pasur, ajo që quhet lema ose karteli, është një formulë arkaike që nuk e ka përgjithsisht asnjë vend, e kanë përdorur pak vende në Amerikën Latine, por ai sistem që ishte në të kaluarën
favorizonte në mënyrë të padrejtë një grupim partish karshi një tjetri. Kurse këtu, palet vjen përballë në njëtave kushte dhe mos harrojmë dhe faktin që kemi hequr, kemi hapur listat. Në momentin që hapen listat, partit duhet trajtojnë njësoj. Sepse deri dje, lista e hapur, qa ishte, ishte një lista hapur që ekzistonte mes vetë partive. Pra partit garonin si lista hapur, partit e koalicionit. Tashmë u hapen listat për kandidatët, por partit politike duhet trajtojnë njësoj dhe koalicionit duhet trajtojnë si një subjekti vetëm. Ky është edhe definicioni që kanë thash legislacionet të ndryshme të botës, kurse pjesa tjetër ruan po ato parime që koalicioni depozitohet listën në 50 ditë njësoj si partia politike, kanë dhënë autoritetin, autorizimin një drejtuesi të listës e koalicionit që të paraqesin në emër të koalicionit, dhe pak a shumë janë po ato rregullime që ka kodi zgjedhor për sa i përket çështjeve të vendit regjistrimit listës kandidatëve që tashmë është përfshirë, si që kemi bërë në kodin zgjedhor, i shtohet deri në 2 kandidat, gjithmonë me qëllimin për të plotpjestuar me 3, për të matur kuotën gjinore. Pra në qofë se themi në një qark që nuk plotpjestuar me 3, mund të kandidosh, për shumë për marë rastin e një qarku që mund të jetë 14 mandate, mund të shtoj një mandat 15, pra në list, jo mandate, 15 kandidat, gjithmonë që të plotpjestuar me 3. Pra kjo është logjika, që është pjesë dakordsuar në marrëveshjen e 5 qershorit. Kështu që nuk e di, a ka nevojë ta lexoj gjithë dispozitën? Duhet? Zoti Gjiknuri, Zoti Gjiknuri, dispozitat që reflektojnë motamon ndryshimet kushtetuese të 30 koriku 2020 në kodin zgjedhor, për efekt regjistrimi dhe zbardhje në proces verbal, por dhe në tekstin e integruar, ju lutem t'i lexoni. Atëherë, në 9.67.1 deri pika 5 ndryshon si imposht. Pika 1, partia politike. Jemi tek neni 65. Ndryshimet e koalicioneve zgjedhore. Jo, a m'fal, m'fal. Po, 65. Ndjes. Shtohet pika 3 me këtë përmbajtje. Në momentin e regjistrimit, koalicioni duhet të deklaroj partin politike udhëheqëse të koalicionit. Për nevojat e zbatimit të ligjit, dhe gjitha drejta dhe detyrimet që ky ligj përcakton për subjektet zgjedhore përmbushen nga partia udhëheqëse e koalicionit. Marrëdhëniet midis partive pjesëtare të koalicionit dhe detyrimet reciproke midis tyre rregullohen në marrëveshjen e koalicionit, e cila është pjesë në dokumentacionin që depozitohet nga koalicioni në Komisionin Qendror Zgjedhje. Pra ky është neni që ose pika 3 e nenit 65 që ndryshon. Po faleminderit zoti Gjiknuri, pra ky propozim për nenin 65 reflekton në ndryshimin që është bërë nenit 68.1 të Kushtetutës Republikës Shqipërisë në datën 30 korik 2020 dhe që ka të bëjë me koalicionet parazgjedhore me listë unike. Atëherë kush është dakord me propozimin e zotit Gjiknuri? Pro, kundër s'ka, asnjë abstenim, miratohet ndryshimi në nenin 65.3 të kodit zgjedhor. Vazhdojmë me nenin 67 të kodit, lista e kandidatëve të partive të koalicioneve dhe të partive. Për këtë nen ka një propozim nga zoti Murizi, por që ka rënë sepse zoti Murizi është tërhequr nga ka propozim zotit Murizi, m'falni. Ka propozim nga zoti Gjiknuri për këtë nen. Për këtë nen ka edhe zoti Shameti sugjerime. Ka përsëri zoti Murizi në emër të 11 kolegëve deputet për nenin 67 dhe ka edhe një amendament të zotit Përmeti. Tani unë do t'ja kaloj fjalën zotit Gjiknuri për të bërë prezantimin e propozimit që ka, e më pas edhe zotit Shameti. Atëherë edhe këtu, unë nuk po e prek korrigjimin që ka bërë zoti Shameti, sepse mund ta thot vetë ose me lejen tuaj, sepse e kemi dakordsuar, por çka propozojmë në nenin 67.1 deri në pikë 5 ndryshohet si më poshtë. Pra te nenin 67 i kodit aktual. Partia politike ose koalicioni zgjedhor në kuptim të nenit 65, pra ajo që diskutuam në nenit 65, çfarë përfaqëson koalicion zgjedhor?
që është regjistruar në KQZ si subjekt zgjedhor për zgjedhjet në kuvend, depoziton në KQZ listën shumëmorë të kandidatëve të tij për çdo zonë zgjedhore jo më vonë se 50 ditë para datës së zgjedhjeve. Pra dallimi keni parasysh, sot ka qenë që koalicioni regjistroi më përpara, por listat silleshin të gjitha njësoj dhe tashmë dhe partia politike dhe koalicioni ka një listë unike të saj dhe jo më lista veç e veç që kanë pas partitë e koalicionit. Në një ditë nga fat, pa 50 ditë. Për zgjedhjet e organeve të qeverisë vendore, kandidati për kryetarin e njësisë qeverisë vendore dhe lista e kandidatëve të këshillit vendor regjistron KZZ që mbulon njësinë e qeverisë vendore brenda afatit përcaktuar në këtë pikë. Këtu nuk kemi ndonjë ndryshim është përsëritje e asaj që ka qenë kodi zgjedhor. Pra që mos ngatrohemi me prekje marrëveshje apo prekje të kodit aktual, asgjë tjetër për zgjedhjet vendore nuk ndryshon. Pika 2. Në zbatim paragrafit 2 pikës 1 të këtij neni, lista e subjektit depozitohet në KQZ në rastet kur territori i njësisë qeverisë vendore nuk mbulohet nga një KZZ e vetme. Pra kemi ato raste si Tirana apo bashkitë e mëdha ku depozitimi i listës bëhet në Komisionin Qendror Zgjedhjeve. Edhe kjo është siç ka qenë në kodin e vjetër, por për efekt riformulimi është bërë këtu. Kandidati për deputet i regjistruar në të njëjtën listë shumëmorore në një zonë zgjedhore ose kandidati për kryetar bashkie apo këshillin e bashkisë nuk mund të regjistrohet si i tillë në një zonë zgjedhore tjetër, qoftë edhe për llogaritë një partie apo koalicioni tjetër, dhe as për të propozuar nga një grup zgjedhësish. Edhe kjo është parimi siç ka qenë këtu, patjetër ka një propozim nga zoti Shameti që më shumë ka qenë reflektimi kompromisit me, por ai mund ta thotë vetë këtë. Pika 4, emrat në listën shumëmorore të subjektit zgjedhor paraqiten të renditura sipas rendit shifror duke filluar nga numri 1. Numri kandidatëve në listën shumëmorore nuk mund të jetë më i vogël se numri i mandateve që do zgjidhen në zonën zgjedhore përkatëse shtuar 2. Në çdo rast, ajo që thash, pra për plotpjesëtimin me 3. Në çdo rast numri kandidatëve në listën shumëmorore duhet të jetë i plotpjesëtueshëm me numrin 3. Për koalicionet, për bri emrit të kandidatit, shënohet se cilës parti i përket kandidati. Subjekti zgjedhor nuk mund të ndryshojë renditjen e kandidatëve të listës pas regjistrimit të saj. Kandidatët rirenditen vetëm në zbatim të procedurave të këtij ligji për përllogaritjen e mandateve fituese në bazë votimit parapëlqyes dhe të plotësimit të kushtit ligjor për kuotën gjinore. Pra, formulimet që kanë bënë me rirenditjen që do të trajtohen më vonë në nenin 163. Ky është propozimi që un kam bërë, pastaj zoti Shameti besoj do të bëj pjesën tjetër që është diskutuar. Zoti Shameti e ka fjalën. Faleminderit zoti kryetar. Është i njëjti propozimi imi bashkë me atë të zotit Gjiknuri, vetëm që kam propozoj të bëhet një shtesë në këtë nen, që ka të bëj me mundësinë e kandidimit të kryetarit të partisë apo të grupimit partive, të partisë më të madhe të një grupimi partish, dhe formulimi është në më shumë se një zonë, dhe formulimi është ky: bën përjashtim nga ky rregull kryetari partisë apo i partisë udhëheqëse të koalicionit, i cili në zgjedhjet për kuvend mund të regjistrohet për deri në 4 zona zgjedhore. Faleminderit. Deri në katër zona zgjedhore, hiqet për. Pra, deri në katër zona zgjedhore. Zoti Shameti ka propozim për nenin 67 që prezantoi kolegu Gjiknuri, që i takon pika 2, mos gaboj. Pika 3. Pra ka propozim për pikën 3. Pra në pikën 3 të nenit 67 të shtohet paragrafi: bën përjashtim nga ky rregull kryetari i partisë apo partisë udhëheqëse të koalicionit, i cili zgjedhet për kuvend mund të regjistrohet deri në 4 zona zgjedhore. Po zoti Fino. Relatorin kam. Pse bëhet ky përjashtim për kryetarin e partisë? Kur kryetari i partisë është shumë i fuqishëm në kuptimin e mirë të fjalës, politik, drejton një subjekt politik. Pra ju thoni që kryetari i partisë time mund të kandidojë në 4 zona, pra në 4 qarqe, kur deputetët e tjerë ju lejohet të kandidojnë vetëm në një qark. Dhe nuk e kuptoj, është frikë se mos kryetari i partisë nuk zgjidhet dot në një qark të caktuar, po ai e di fare mirë, si thuash, atë hartën politike
të votuesve të vetë që mund t'a vëjnë në çfarë do qarkë që mund të dojë emrin e vetë, e kupton? Dhe tani duke i lënë mundësi kryetarit partisë në katër çarqe, mua më duket jo shumë korrekte. Duket si fyese edhe për gjithë armatën e madhe të njerëzve që do kandidojnë me lista hapura, si do vinë në postë, dhe që do kërkojnë votën në zgjedhjeve për të votuar jo vetëm subjektin, por edhe emrin e kandidatit. Faleminderit. Po faleminderit zoti Fino, zoti Shameti. Faleminderit zoti Fino. Ky riformulim që i bëhet kësaj pike të 967 ka të bëjë me diskutimet që janë bërë në grupin e punës edhe në bashkë me kolegët e tjerë dhe forcat e tjera përfaqësuese në Kuvendin e Shqipërisë, si një formulë kompromisi, sidomos për subjektet e reja që krijohen. Nuk ka të bëjë me kryetarin e partisë sonë apo të subjekteve të mëdha. Dakor. Jam shumë i qartë, po kjo është mos më keq kupto fjalët. Mora shumë kryetarin e partisë time që mos keq kuptojnë kryetarët e partive tjera, se unë s'keq kuptojmë kryetarin e partisë time. Po ju ktheni përgjigje, ju keni rënë dakord me subjektet e tjera, është për efekt marrëveshje me subjektet e tjera. Okej, po është kështu çdo gjë pastaj. Kjo është. Okej, në rregull. Në fakt është një propozim i opozitës parlamentare. Ata kanë kërkuar, ata ikën sot nga diskutimi i nismës. Ata ikin, ti ata kalon amendamentat, ata të ikin. Ata kanë kërkuar në fakt edhe të shajnë dhe kur ikin. Ju lutem zoti Fino, ata kanë kërkuar në fakt që kjo e drejtë ishte në 12 qarqe, në 12 qarqe. Dhe të merje mas për zotin Gjoni se ishte këtu, në aprishi mbledhjen edhe shau një nga kolegët tanë, dhe ju duhet me një mas pas regulores, dhe ndërkone po i kalojmë amendamentet që ata duan. Kjo nuk është korekte. Zoti Fino, në përfundim të mbledhjes komisionit, sigurisht do t'i propozoj Biros Kuvendit, lidhur me sjelljen e përsëritur të kolegut Gjoni, sekretariatit, ju lutem, sekretariatit për, ju lutem, zoti Shameti, është i drejtë ajo që ju sugjeroni, sepse është sjellje e përsëritur. Është antar zëvendësuesi këtij komisioni, sot në fakt zëvendësonte një nga kolegët e grupit, por që erdhi në mbledhje, pra ai erdhi për të zëvendësuar zonjën Mara, apo zonja Mara u paraqit në mbledhje. Megjithatë, sipas rregullorës nuk i mohohet e drejta e fjalës, se është deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, por natyrisht për sjelljen e përsëritur që bën në drejtim të prishjes mbledhjes komisionit, dhe unë do të propozoj masat konkrete. Lidhur me nenin 2 që ndryshon nenin 67. Edhe zoti Gjiknuri ka një saktësim për këtë nen. Në lidhje me të paragrafi i 4-të. Te fjala fundit për koalicionet, për bri emri të kandidatit, shënot kam një propozim, një shtesë, sepse kjo mund kërëjë probleme nesër. Për koalicionet, për bri emri të kandidatit, shënot cilës parti i përket kandidati, unë propozoj që të bëtë një shtesë, nëse formati i fletës e lejon një gjithë tjilë, se vetëm këtë nuk e dim dhe kjo do të atësaktoj këtë gjizeja. Pse? Se formati i fletës mund tjeti tjilë që mund mos lejoj do të identifikimin e në kuti të kandidatit me partin e përcaktuar brenda koalicionit. Jo, edhe me numrin, mund mos ta lejoj formati i fletë. Po, hajde të gjimë. Si e kurëm. Ju lutem, po zoti Hyseni? Pra, në raku ime, shqe para, formatin e fletës ne akoma nuk e dim, sepse është një gjë teknike, varet nga numri partive që do regjistronë. Që ofse regjistronë shumë parti, formati mund të konfigurohet ndryshe. Meraku im është që ne mos t'i lidhim duart me kodin zgjedhor KQZ-s, në qoftë se ata kanë të pamundur të përcaktojnë kandidatin dhe partin brenda një liste të koalicionit. Këtu është gjithë meraku im. Prandaj duhet gjejmë një formulim që është i përshtatshëm. Mbase edhe mund ta lëm çik më vonë. Po zoti Hyseni e ka kërkuar fjalën për këtë pikë. Jo, kjo është shumë e rëndësishme, e para nga pikpamja teknike dhe praktike. Unë dakord jam me këtë propozim të zotit Gjiknuri, por doja që formulimi të ishte shumë i sakt, pa futur termat të tillë nëse fleta e votimit e lejon, sepse duket jo vetëm evazive për sëri, po duket sikur ne të kapemi në ngërçje teknike. Unë do doja që të thuaj në rastet kur, pra të përfshin në rastet kur në fletën e votimit, janë emrat e kandidatëve për koalicionet, pra të formulimit jetë ky që po lexojë, në rastet kur në fletën e votimit për koalicionet është janë dhe emrat e kandidatëve për krah tyre ose për bri tyre shënohet se cilës parti i përkasin.
duke futur pra vetëm rastet ku fletë votim se kjo mund të vlej edhe për zgjedhjet lokale, mund të vlej edhe për zgjedhjet qendrore. Pra nuk nisemi thjesht nga një rast konkret. E keni qartë? Në fakt kjo është çështje teknike. Po, por mund edhe ta ruajmë për të bërë një formulim. Për koalicionet, për bria emrit kandidatit, të shënohet cilës parti i përket kandidati. Në fakt të zoti Gjiknuri. Pra në rastet kur në fletën e votimit, pra jo në çdo rast, sepse ashtu e kushtizojmë që në çdo rast duhet jenë emrat. Ne nuk e dim nëse në fletën e votimit do të jenë emrat në çdo rast apo jo. Mund të ndodhi që në fletën e votimit për zgjedhjet qendrore të mos jenë emrat, po të jenë numrat. Dhe kjo nuk vlen për numrat. Mund të ndodhi që në fletën e votimit mund mos jetë fare as numri, por prandaj të mos e përcaktojmë të detyrueshmet qenien e emrave në listë votimi, do themi në rastet kur në fletën e votimit për koalicionet janë emrat e kandidatëve. Pra, shtojmë në fillim të kësaj, në rastet kur në fletën e votimit për koalicionet, për bri emrit të kandidatit, pra si që është fjalia, po shtohet për para fjala në rastet kur. Zvëndsova termin kur fleta e votimit e lejon, sepse nuk është një term i sakti teknikës legislative, duke futur termin në rastet kur. Në fletën e votimit për koalicionet, për bri emrit të në fletë e votimit për koalicionet janë emrat e kandidatëve. Për bri emrit e kandidatit shënohet cilës parti i përket. Pra për vetëm në ato raste kur janë emrat e kandidatëve në fletë. Ky është propozimi. Po në rast se, një pyetje kam unë tani teknike, po në rast se është parti politike dhe jo koalicion zgjedhor. Si, do ndiqet një standard fletë votimi, po do jetë me numra apo do jetë me emra. Pra. Këto du të di, unë ta qartësojmë këto, do jenë numra, pra pas çdo kandidati do ketë një numër, apo do jenë emrat e kandidatëve, se kjo e zgjidh pastaj çështjen e koalicioneve. Atë e zgjeni një modalitet që kjo t'i lihet KQZ-s. T'i lihet organeve zgjedhore. Pra, qëllimi është që ne nuk e dim se si do jetë fletë votimit. Ne nuk flasim vetëm për një palë zgjedhje, ne po bëjmë një kod që mund të vlej për disa palë zgjedhje. Fleta e votimit mund të jetë me një format të zgjedhjeve të përgjithshme dhe me një format tjetër në zgjedhjet lokale. Në këto zgjedhje mund të ketë një format në këto zgjedhje të përgjithshme dhe në zgjedhjet tjera të përgjithshme mund të ketë një format tjetër shtagëri i KQZ-s ndërtimi i fletës votimit. Prandaj ta përcaktojmë që në rastet kur fleta e votimit e ka emrin e kandidatit pjesë të saj. Dhe në këto raste për bri emrit mund të vihet sigla. Ideja është që në koalicionet që kanë një listë unike tashmë, mund të ketë emra të partive të ndryshme, sikur se ka dhënë shembull dhe zoti Gjiknuri. Për shembull, në fillim është Lulzim Basha, emri i dytë është Monika Kryemadhi, emri i tretë është Partia Agrare Agron Duka, emri i katërt është Fatmir Mediu. Propozimi thotë që nëse në fletën e votimit do të jetë me emra fleta, në kratë e emrit Fatmir Mediu të jetë sigla e Partisë Republikane, në kratë e emrit të Monika Kryemadhi të jetë sigla e LDS-is, dhe në kratë e emrit të Partisë Demokratike të jetë sigla, në kratë e emrit të, më falni, të kryetarit Lulzim Basha, të jetë sigla e PD-s. Ky është, por kjo nuk është e mundshme në 100% raste, nuk e dim këtë, mund të jetë dhe e mundshme, nëse do të jetë me emra. Prandaj ta kushtëzoj me termin në rastet kur në fletën e votimit për koalicione do t'jen edhe emrat e kandidatve, për bri emrit të çdo kandidati vendoset dhe sigla e partisë politike të cilës i përket. Dakor. Formulim të sakër në këtë kuptimin gjyqësor e bëjmë dhe më mbrapa, po kjo është... Pra, bijem dakor që pika 4, ku flitët për koalicionet dhe emrat e kandidatve, të kemi këtë riformulim që propozon kolegu Yseni, dhe në zbardhje pasaj formulimi... 16. Më i sakt, pra ka një propozim konkret që nëse për koalicionet, për bijemrit, nëse për koalicionet për bijemrit kandidatit, që nëse cilës parti i përket emri kandidatit, nëse për koalicionet do ketë emra kandidatësh, të pranohet dhe sigla e tyre. Pra, ky është formulimi që propozohet për nenin 67 të kodit zgjedhor nga zoti Gjiknuri, me formulimin dhe me shtesën që propozoi kolegu Shameti lidhur me të drejtën që ka kryetari i partisë
apo i partisë udhëheqës të koalicionit për të kandiduar deri në 4 qarqe, dhe me riformulimin për pikën 4 lidhur me regjistrimin e kandidatëve të koalicioneve. Po? Se ne përdorim kryetar partije dhe kryetar i partisë udhëheqëse. Pse ai që është kryetar i partisë udhëheqëse nuk është kryetar partije? Mund t'jetë dikush tjetër? Se përdore termi, jo, Damian, ju thoni, mundo që në marveshje koalicioni, nga kjo regull, kryetari partis ose i partis udhejce, pra të gjithë janë kryetar partije, s'ka rëndësi janë udhejce apo nuk janë, se të gjithë kanë të drejt, pra të regjistrohen për deri në 4 zona. Këtu bëhet fjalë për kryetarin e partis që udhejq koalicionin, pra kjo e drejt nuk i takon çdo partije e të koalicionin, sepse ta një subjekt zjedhorë. Po, jo, shudet, kryetari i partis, lezo dhe njërë, pra që është regjistruar, se këtu ke parti dhe koalicion, këto anë subjektet, kryetari i partis ose kryetari i partis dhe dhejset koalicionin, ato nuk janë partime, jo, partit janë fund koalicion, një subjektesh, pra ligje ka përcaktuar, po, pra, po, pra, kryetari i partis që është regjistruar si subjekt, ose kryetari i partis dhe dhejset e koalicionit, këto anë subjektet. Po, faleminderit. Zoti Gjiknuri, po Zoti Hyseni? Për procedur, nisu nga shqetësimi, në relacion të përcaktohet dhe të sqarohet sakt që kemi të bëjmë vetëm me këto raste, kur subjekti është më vete partia politike, kryetari saj, ose kur subjekti është koalicioni dhe ka të drejtë që vetëm në këtë koalicion vetëm kryetari i partisë udhëheqëse koalicionit mund të kandidoj deri në 4 qarqe. Ta shënojmë këtë, sepse në relacioni i ligjit është një akt i rëndësishëm i cili vlen për interpretim në rast se subjektet caktuara gjatë zbatimit praktik mund të kërkojnë ta interpretojnë ndryshe këtë dispozit. Po? Një saktësim. Tute pika 4 kisha një propozim për bëri emrit të kandidatit shënojt cilës parti i përket. Mund të realizojnë të mënyrë, në qofë se kandidatë dhe përfaqësojt o nga emri o nga numri, dy rruka, nuk ka mënyrë tjetë përfaqësimi. Kështu që mund të cilësojt përbëri emrit apo numrit të gjdo kandidati, shënohet cilës parti i përket, dhe kështu jemi brënda me të gjitha mënyrat e ndryshimit që mund bëhen. Përbëri emrit ose numrit që përfaqëson kandidati, i vendoset sigla e partisë. I lutem. Se nuk kemi mënyrë tjetër si ti... Në fakt, Zoti Gjiknuri e mori fjallën për të bërë një saktësim këtu, po ti referohemi neni 67 kodi zjedhor, jemi tek lista e kandidatëve të partive dhe të koalicioneve të partive, nuk jemi tek fleta e votimit. Ju po kërkoni të bërë një saktësim në një nen, që ka të bëjmë e regjistrimin e listës kandidatëve të partive ose të koalicioneve dhe jo tek neni që ka të bëjmë e fletën e votimit. Ndoshta, nuk duhet prekur fare pika 4, dhe kur të vjetë tek neni që ka të bëj me modelin e fletës votimit, atje mund të saktësohet kjo që ju sa po thoni, Zoti Gjiknuri. Sepse jemi të neni 67, ju lutem, lista e kandidatëve të partive dhe koalicioneve. Që formulimi fletës është model që i takon KGZ-s. Dakord. Thot KGZ-a miraton një tip flete, dhe ka përcaktu parimet. Pastaj, gjithë bodën, këshu do t'ja lesh diskrecion organit administrative, këtë pa mundur. Nese mund të futët dhe një model elektronik të numërimit. Fleta mund të përshtatet për makineri që numëron, skanon votat. Pra, është shumë e vështirë që i ligjit hynë të detaj. Këshu që prandaj, ne duhet lëmë vedhëm parimet këtu dhe ja lëmë diskrecionit KGZ-s. Po, faleminderit, atë e Zoti Gjiknuri. Po? Propozimi që të përfshi dhe numrin, unë mendoj që nuk vlen për këtë arsye. Mund të ndodhë që fleta e votimi të jetë me subjektet zgjedhore dhe me një tabel të vetë me numrash, ku ti dëshënosh cili subjekt preferon së zgjedhore dhe një nga numrat në atë tabel, nëse këtë dëshirë, që vlen për të gjithë subjektet, pra ti mund të votosh partinë socialiste, e uroj që ta votoni, sa jeni në kohë subjekti më i mirë politikë që egziston, është oferta më i mirë politikë në Shqipëri, dhe një nga numrat e tabeles, por dikush tjetër,
një votus tjetër mund të votoj partin demokratike dhe, dhe të njëti numër, por që i korespondon numërit të listës së, a, së koalicionit, apo të, nëse partia demokratike do dale vetme. Pra, po futëm sigla dhe numrat, është e paralizushën praktik dhe mund të avëm këtë që zënë arshme në një pamundësi teknike. Ne po themi, kur ka emra, vëm siglën. Ska emra, ka numër dhe kaq. Nuk shkon dhe sigla në numra. Lutem, i lutem. Mase gabimi është imi dhe konfuzohet dhe debat, kam përshtypjen që kjo është një gjithë duhet dhe por këtu kemi të bëjmë me listën, më falë, kjo është lista që dërzojmë partit, që që aty ata kanë drejta vënë, më falë, pra bije gjithë kjo debat, pasi për shumë në qofë se koalicioni vjen, pa në ndodhë në to, pasi koalicioni vjen me listën, aty përcaktojnë që numëri 3 është i PD-s, numëri regulli. Pra, është i qartë neni 67, sepse flitet për listën e kandidatëve të partive dhe të koalicioneve dhe e ka përcaktuar partia renditjen. Shu që të jemi qartë për neni 67, që të jedhim me radhë në votim propozimet, amendamentet, për këtë nen ka amendament deputeti Andi Përmeti, po pa tjetë jatë të lutëm, të vetëm të saktësoj se kush ka amendamente për këtë nen. Ka amendament kolegu Përmeti, ka zoti Murizi në emër të gjithë 11 kolegëve deputet që kanë firmosur për këtë amendament, por që në fakt i referohet edhe nismës që ato kanë depozituar që në janar, pra kanë kërkuar ndryshimet e këtë nen, ka dhe zoti Gjoni dhe zoti Gjiknuri. Tani, për para se ti hedhi me radhun amendamentet në votim nga më propozimi më i largët tek varianti i projekt ligjit, zoti Fino e ka kërkuar fjallën për të bërë një koment në lidhje me këtë nen. Po, faleminderit, kryetar. Kam komentin për pyetjen që bëra në fakt dhe që mora një përgjigje politike nga relatori për shkak të opozitës brenda parlamentare që ka kërkuar një marrëveshje të tillë. Pyetja ime kishte të bënte më tepër edhe me e lidhur me nenin 163 ku bëhet shpërndarje mandateve. Dhe më duke se si pas nenin 163 kur të vim, këta kryetar partije i vëmë në kushtet pa barabarta me individ të tjerë. Sepse një kryetar partije i opozitës së sotme parlamentare, që i bëhet mundësia të kandidojë në 4 qarqe, do marri vota, apo jo? X vota. Dhe naturisht që do përdori votat e ati qarku që mund të fitoj dhe që mund të jetë parlament. Po me votat e qarqeve të tjera çfarë bëhet vend prapë tek partia e tij. Që do të thotë, padrejtisht merr 3 herë vota, 3 herë vota si individ, e kupton? Në një kohë që neni 163 bën një tjetër shpëndarje të mandateve. Imagjinoni për një moment sikur kryetari i partisë time, më dëgjo pak relator se për ju e kam. Relator, për ju e kam. Imagjino zoti Shameti, imagjino për një moment kryetari i partisë time, që sot kryeministër, të kandidonte në 4 qarqe më kryesore të vendit ose në mundësinë që i jepet emri i tij, që një është një emër i madh, për të marrë sa më shumë vota. Atëherë këto vota do përdoren për partinë, për kaq që natyrisht do përdoren. Do përdoren dhe përdoren me shumicë. Dhe unë mendoj që këtu ka një kushte jo të barabarta, ë, midis asaj që ne duam të bëjmë me listat e hapura për të votuar për partinë dhe për kandidatin që do të zgjidhë zgjedhësit. E bëra këtë koment, zoti kryetar, të diskutim se kësa me rak për të treguar që kjo është një nderë shumë i madhë, në qofta të quajmë nderë, në qofta të quajmë si doni quajnë ju, që po i bet opozitës brënda në parlament dhe në ko, opozitën brënda në parlament nuk si dhe se opozitë reale që të thot që okej, okay, unë jam këtu dhe do jam dimesën time për të miratuar kodin në zjedhorë. Prandaj bëra diskutim. Faleminderit. Nuk kam ndonjë se do marrin disa vota në disa çështje të tjera. S'kam asnjë problem. Po faleminderit zoti Fino, për këtë nenë ka kërkuar dhe zoti Huseni fjalën. Zoti kryetar, zoti relator, zoti Gjiknuris, që jeni tre përfaqësues të subjektit ton politik, nisur nga shqetësimi i zotit Fino, unë jam i bindur që ky nuk ka qenë shqetësim fare joni si subjekt politik. As në ëndër më të mirë, nuk e kemi menduar këtë çështje sepse nuk na shqetëson fare, lideri i partisë son kandidon vetëm në një qark dhe nuk e ka këtë shqetësim. Nëse ka qenë një kompromis politik, unë do të kërkoja që ata që kanë kërkuar,
t'i dalim për Zot këti dhe ne të ndalojmë dhe ky votim duhet të ky propozim duhet votohet nga ata që e kanë kërkuar kompromis. Vetëm në këto kushte mund të kaloj, sepse ky nuk ka qenë një kërkesë jona. Megjithë ka qenë kërkesë e forcave tjera, e kujdo s'ka rëndësi, nuk e paraqyqoj fare. Është i legjitimuar, por duhet të bëjë një deklaratë politike që këti ndryshimi do të qëndrojë, duhet ta votoj këtë. Jo bëjmë se ç'po ndodh tani. PD-ja ri urt ndërkohë realizon ca element taktik të saj se e votojmë ne. Forcat e tjera po të opozitës jashtë parlamentare, për ato që u kovenojnë rin urt, për ato që su pëlqejnë na shigjetojnë neve dhe jemi ne të PS-ja që po bëjmë një kod këtu që nuk e bëjmë për interesat tona. Ne po e bëjmë për të mirën e vendit, po integrojmë edhe kërkesa edhe kapriço të forcave tjera politike dhe asnjë gjë që na intereson neve, ndërkohë nuk po merret vesh qartë se kush po bën çfarë. Për këtë arsye, ta rezervojmë këtë pikë ose ndërmjet një pushimi, ose të mos e mbyllim, po le të bëjmë një pushim me që dhe të saktësohet nëse propozuesi i këtyre i qëndron politikisht dhe e voton këtë ndryshim. Faleminderit. Po faleminderit zoti Hyseni. Është i drejtë sugjerimi, në fakt kjo nuk ka qenë propozimi joni, ka qenë propozimi nismëtarve zotit Murizi në emër dhe të kolegëve të tij firmëtar në nismë për ta diskutuar këtë, se në fund-fundit largimi i tyre nga mbledhja do të thotë që praktikisht ata edhe janë të skemi pse u japim këtë benefit nëse ata përderisa ata janë larguar nga mbledhja, por ne për ta diskutuar si majorancë, 5 minuta pushim dhe rikthehemi. Pse ne lejmë këtë kalim të tjera? Jo, 5 minuta pushim dhe rikthehemi përsëri për këtë nen.